السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفران ريم أتى مضريم بريتنديم لفالي كقيم صلوات الله سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم يدرقيم nga këtë kënd do të flasim sot për një ndodhi dhe një mërzi me cilën u mërzit xhamati musliman në Kosovë po edhe te na në Maqedoni. Ai ishte rasti i vdekjes hoxhës së nderuar Osman Abazit, Allahu e pas mëshiru varrin bashkë gjenit ja baft inshallah taala dhe firdosin nasip ja mënsoft. Hoxhën Osman Abazin e njohim që nga fillimi i studimeve dhe kemi ndetur me te në disa herë në kohën kër a ishte student në Riyad. Ka qenë prej hoxhallarve aktivist që nga mosha e re e ka pas galin e davetit dhe është mundu që të kontribon për vendisimin fetar të rinis islame në Kosovë, në Maqedoni, për tek ata që janë shqiptar në përgjithësi. Kontributi i ti i par ka qenë aktiviteti në botën e përkthimit dhe përpilimit të librave. Dhe është mundu të lënë pas vete një numër të librave me të cilat akoma sot e kësaj dite shërbehen muslimanët dhe ngrisin diturinë e tyre fetare në lidhje me Islamin. Një interesant një lidhje që autori me të cilin edhe më i njohur u bë Osman Abazi ishte përkthimi i librave të Dr. Omer Suleiman Eshkarit, Allahu e mëshiroft. Dhe ai ndroi jetë para 3 javëve ose 4, kurse ky si përkthyes i librave të tij ndroi jetë domethënë këtë ditë. Dhe normalisht neve si hoxhallar edhe si musliman na dhimbset çdo aktivist, çdo hoxh i cili ka qenë i dalluar për aktivitetet e veta. Por e lutim Allahun lutëtar që muslimanët t'ia kompenzon vdekjen e këtyre hoxhallarëve me hoxhallar të tjerë që ta shërbejnë këtë fe dhe të shërbejnë këtë vend dhe këtë popull. Do të çdo fjalë që mund thuhet për te është e pakët, është e veçantë e tij kujdesi dhe insistimi për t'ia mësuar xhamatit leximin e Kur'anit dhe për t'ia lidhë zemrat e tyre me Kur'an, që ka qenë njëra prej veprimeve më speciale të tij si imam i xhamisë në Prishtinë. Allahu na lutim që ta shpërblen me të mirat e tij, t'ia fal mangësitë dhe gabimet, familjes së tij t'i jep sabër dhe durim. Dhe inshallah utala ja kompenzon familjes e ti vdekin e këti hoxhës me të mirat në dunjohë dhe në ahiret. Allahun e lusim që të jaruan fëmit dhe të edukon në frimën islame dhe të rrit ata e të bën vazhduas të rrugës e babës atyre. Allahun e lusim të jep ati mirësi dhe qëtësi në varë dhe lumëturi në ahiret. Zoti e mëshiroft më mëshirën e ti, mësliman vë dhe shabër dhe gajret dhe ja kompenzoft më gjallarë të tjerë që shërbejnë këtë fe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.